fort. Edhe për ta përfunduar, meqense sot ka qenë ente, edhe për parlamentin e Kosovës ka patur një seancë në cilën pritej që pas një viti të kaloni marrëveshje ndërkombëtare, kjo pasi dakordësie të arritur mes Zotit Kurti dhe Zotit Kresniqi në atë takim të shumë përfolur të fillim javës, për cilën edhe vetë Zotit Kresniqi tha që nuk ka vija të kuqe me vetë vendosjen, u arrit një lloj dakordësie për të kaluar edhe këto marrëveshje për të siguruar votën e PDK-s? Po, le themi se i pamë edhe frytet e para të takimit, duke qenë se pas shumë muajsh 12 marrëveshje ndërkombëtare kaluan në kuvendin e Kosovës, kjo fal votave edhe të Partisë Demokratike, por edhe disa deputetëve të tjerë opozitarë së bashku me ata të shumicës lëvizjeve të vendosjes. Megjithatë, jo të gjitha marrëveshjet ndërkombëtare kaluan. Ajo që le të themi bëri më shumë zhurmë është marrëveshja me shtetin Danimarkës. Ju kujtojmë se Kosova kishte bërë një marrëveshje që Danimarka të shfrytëzonte të burgun e Gjilanit për të sjellë të burgosurit e saj këtu. Mirë po, kjo nuk ka kaluar në kuvendin e Kosovës dhe e qetë Kosovën pra një situate të re tashme, që nuk dihet nëse do të rinegociohet apo qeveria do ta tentojë sërish ta sjellë në kuvend. Megjithatë, reagimi i Ministrisë së Drejtësisë ka qenë i ashpër, duke thënë se Kosova ka humbur 210 milion euro, pavarësisht se nga shoqëria civile kanë përshëndetur aktin që kuvendi i Kosovës të mos i miratoj, duke qenë se sipas tyre Kosova nuk duhet të shëndrohet në një shtet ku pret të burgosurit e vendeve të tjera. Kjo le të themi ka qenë marrëveshja më e rëndësishme që nuk ka kaluar në kuvendin e Kosovës, përndryshe ka pasur edhe disa marrëveshje të tjera që lidhen me disa investime në komunat e Kosovës dhe të cilat e kanë marrë dritën e gjelbër pas muajsh që kishin mbetur pjesë e kuvendit të Kosovës.